Vazhdojnë përplasjet mes partive politike që dikur përbënin koalicionin Vlen. Riad Shaqiri, deputet i Aleancës për Shqiptarët Krahu i Taravarit, ka dalë në mbështetje të vendimit që mori kryesia për të shkuar me lista të ndara në zgjedhje lokale. Sipas Shaqirit, duke ndjekur këtë parim, Aleanca për Shqiptarët propozon një qasje të re të hapur dhe demokratike, lista të veçanta që secila parti të ketë hapësirën e vet për t'u prezantuar para qytetarëve. Shaqiri ka thënë se Vlen është dashur të dëgjojë propozimin e Taravarit dhe së bashku të angazhoheshin për të zgjedhur kandidatët më të mirë të përbashkët për kryetar komunash. Ky model nuk përjashton bashkëpunimin, përkundrazi, e bën atë më të drejtë, më të sinqertë dhe më të dobishëm për qytetarët. Aleanca nuk kërkon ndarje, por barazi dhe respekt. Dhe nëse këto vlera nuk gjejnë vend në një marrëveshje të përbashkët, atëherë jemi të detyruar të ecim të vetëm, por me kokën lart edhe me qytetarët përballë. Ne nuk konkurrojmë për të mposhtur partnerët, por për të fituar besimin e njerëzve. Egoja ndan, ndërsa e vërteta bashkon. Aleanca për Shqiptarët është gjetë të qëndrojë në anën e së vërtetës dhe siç thot një fjali e urtë, kush nuk ka çka të fsheh, nuk friksohet nga drita. Ne do të ecim në dritë, jo për të treguar superioritet, por për të dëshmuar sinqeritet. Me reagim ka dalë edhe deputetja Imërlije Saliu nga Alternativa, parti kjo që vazhdon të jetë pjesë e koalicionit Vlen. Sipas Saliut, Vlen është vizion kolektiv që ka marrë legitimitetin nga qytetarët. Saliu shton se Vlen mbetet fryma e ndryshimit. Jemi të përkushtuar të ruajmë thelbin e këtij besimi dhe të punojmë me integritet për ta kthyer atë në veprim politik konkret. Në këtë moment sfidues, ju siguroj se nuk do të lejojmë që shpresa që ngjallëm të zëvendësohet nga zgënjimi. Vlen do të jetë gjithmonë zëri e atyre që duan, përfaqësim dinjitos dhe një të ardhme të drejtë për të gjithë qytetarët. Deputetë e koalicionit Vlen kanë reaguar në vazhdimsi. Ata thonë se ende nuk ka vendim për ndarjen e grupit parlamentar të Vlen. Nga ana tjetër, tashmë është e qartë se ASH-ja e Taravarit dhe partitë e koalicionit kanë ndarë rrugët dhe se në zgjedhje ASH-ja do të dele vetme, ndërsa 3 partitë e tjera që përbëjnë koalicionin Vlen do të dalin me lista të përbashkëta.